Si jemi në Big Brother VIP, jena përplase tashmë me Ilirin për token. Nata e dytë e Dancing with the Stars për Jenën dhe partnerin e saj të kërcimit Eltonin, ose të njohur ndryshe si token, kanë nisur me debate të ashpra për anëtarët e jurisë. Teksa kujtojmë se Ilir Shaqiri dhe Tokja kanë qenë edhe në Big Brother bashk, aty ku bën një ndër debatet më të mëdha, ku Tokja akuzonte Ilirin se nuk e ka përkrahur në fillimet e karrierës së tij në Itali. E duket që atëherë gjërat nuk kanë ndryshuar, edhe pse të kundërt ku Ilir është në krye të jurisë të Dancing with the Stars, ndërsa Tokja është balerin me Ina Kolçakun, duket se debatet në distancë zvijojnë. Ishte Ina kësaj rrade që e mbrojti me fanatizëm token, teksa ju drejtua Ilir Shaqirit për ngacmimet për token. Nuk është Big Brother, është Dancing with the Stars. Unë do vlerësoja nëse puntatat e tjera fletë për mua dhe jo për Eltonin, është bërë Eltoni tabel qitjen në ty. Nuk e di se pse i ashtë faqa ti të gjithë në lefin. Duhet të them se kaloj e gjithë kritika për të, ndërsa jam unë këtu që duhet të jem. Kam të drejt të flasë kur të duhet, nuk jemi në komunizm dhe kam të drejtën e lirisë e fjallës. Ndërsa Iliri u shpresi i dha vetëm dy kritika për rrotullimet dhe kokën, që duhet i kishte bërë më mirë Tokja, ndërka që Tokja nuk foli as pak. Nga ana tjetër VIP-a duan që Ronaldo Sharka të largohet, ndërsa ky i fundit i çudit. Në spektakl u shfaq një video ku konkurrentët tregonin se cili duhet të ndërpriste garën dhe sipas tyre shumica e votave ishin për Ronaldon. Sigurisht kjo si pëlqeu as pak Ronaldos. Teksa në analizën e tij i tha, ose më shohin më të miri në kërcim që rrezikohen edhe vetë balerinët, e dyta ose i marrë vëmendjen gjatë gjithë spektaklit dhe rrinë në hije, por ajo më bindë më shumë dhe mendoj se është arsyeja që jam mashkulli më i bukur i kastit, por nuk u zhgënjeva nga askush, karamelja mbahet në gojë, është prerë Ronaldo, ndërsa gjithë salla ka shpërthyer nga të qeshurat.